Gjatë kësaj periudhe, nga kundërshtarët tuaj, nga ish-vartësit tuaj, nga ish-mentori juaj politik, zoti Berisha, ju jeni dizenjuar si një njeri i cili keni qënë gjithmonë një lider i thyër, i dobët, i thyër, thot zoti Berisha, duke pasur parasysh që jeni marë peng nga zoti Rama, që jeni një humbës serial dhe logaritet që nga 2015-a me zgjedhjet lokale e në vazhdim, që ju nuk keni fituar as i palë zgjedhje, dhe ç'është më e rëndësishmja, jeni një njeri që nuk e mbani asnjëherë fjalën që thoni. Ky është dizenjimi politik që ju kam bërë. Dhe nuk është se nuk ka zënë vend në publik, jo. Besoj ju jeni conștient që ka një dozë në publik që e kanë marrë. Dhe kryetari që flet, pse? Se kjo është marrë, më o, e, brënda të gjithave këtyre. Pra e kanë marrë, e kanë marrë publiku këtë. Puna arsye kontrastoni ju këtë. Pra përtej të gjithë ofertave që ju ofroni publikut në kuptimin e programit etj. Si e kontrastoni, sepse duhet ta themi, jo vetëm Shqipëri, po kudo. Çdo program ka nevojë për një fytyrë. Tani, pse duhet besojmë ne bashën e 2024-s drejt 2025-s, kur ne kemi një pasqyrë të bashës nga 2013-a deri në 2021-shin? Për një arsye fare të thjeshtë, sepse siç e thatë vetë, ky është një investim i jashtëzakonshëm fillimisht i kundërshtarit tim politik, ka marrë dimensione të tjera. Drejtori i ish-drejtori kundër zbulimit të FBI-s është në Burg. Si pjesë e një konspiracioni kundër Lulzim Bashës. Meqë po Berisha, flas... Berisha e ka paroi, tha ishte për mua, jo për Bashën. Po, Bashë, po, domethënë tani ndani kush është nga ju, me kë e ka pasur. E kanë dhënë drejtësia amerikane dhe media amerikane, kështu që nuk ka nevojë të merrem unë me këtë çështje. Apo me që jemi në kuadër të në ethet të dezinformimit, 50 milion mesazhe të paguara kundër me personalisht janë nga një ran sigurisht diçka që ka ndodhur, jo e këndshme, por nga ana tjetër çdo kush që ka dy parë mend gjykim politike kupton se ky që goditet ka diçka apo jo? Pse goditet? Sepse që goditet gjithmonë pema që ka kokra. Okej, dakor. Do të thoya diçka tjetër, jo vetëm kaq. Sepse un dal jashtë këtij ekosistemi 34 vjeçare. Dhe këtë e kuptojnë fare mirë qoftë ata që më kanë patur përballë si zoti Rama, qoftë ata që më kanë patur në krah. Si zoti Berisha dhe zoti Meta kur ka qenë koalicion me mua. Zoti Rama kur ju ka pasur përballë dhe keni pasur Monikën, Saliun dhe Ilirin, në fakt është marrë me ata, nuk është marrë me ju. Jo, jo, është marrë me mua. Tani i bie radha të merret me ju, po edhe tani nuk po merret. Është marrë me mua në kuptimin që është përpjekur të thotë që nuk është ai janë këta. Tani të vim tek thelbja sa që the. Pa diskutim ka qenë kjo luftë. Është natyra ime, ka nga ata që thonë ke patur gabim, që mos merrem me negativitetin që derdh kundërshtari, sepse koha dhe vëmendja e publikut është e kufizuar. Dhe me thënë drejtën në tërsi, kjo nuk ka qenë një strategji jo shpërbluse, kuptimin elektoral, qoftë për mua, qoftë për Partinë Demokratike. Ti marrim disa prej atyre që thatë. Dhe më vjen shumë mirë që i shtrove këtu, sepse tani mbjep mundësin, edhe në raport me kritikët, ti trajtoj disa prej tyre. Kanë thënë humbës. Disa thonë ke humbur dhe zgjedhjet 2013-s. Fakt 2013-s ishte jo, liberisht. Jo, unë ta morën nga 2015. S'po them për ju, po e kuptoni se sa ngulitet stigma.